Pas konfirmimit të dritës si kampione për herë të dytë brenda 3 vitësh, gjiroja e fundit e Superligës do të heqë edhe paqartësit e fundit për këtë edicion e që janë skuadra 2 që do të, të marë pjesë në garat e Europiane, si dhe skuadra fundit që do të pjotësoj katërshën që do të, të largohet nga Superliga në edicionin ardhëshëm. Gjilani, Balkani dhe teorikisht edhe Prishtina janë tri skuadrat që mbesi në luft për pozitën e dytë, që për herë të parë do të siguroj një klubi për facimin në garat evropiane në edicionin 2020-2021. Nga këto tri skuadra, Gjilani është me më mësë shumë të gjasa për të arritur këtë objektiv, nga se i duhet vetëm të afitojnë ndeshën dhe e flamurtarit dhe nuk varet nga asë tjetër. Në anën tjetër, Balkani është një koqiri kampionit tashmë të konfirmuar dritës dhe duhet të arri fitore në këtë përbalje e të shpresojnë dështimin e Gjilanit, që në nënkupton humbje ose barazimin e kësaj skuadreje kurse Prishtina ka gjasa realisht shumë të vogla si të arrive endin e dhe në dytë dhe dalin në Europë në përmjet ligës, sepse për se ka nevoj profitore ndaj trep që stetet në Mitrovic, duhet të pres edhe humbjit e Gjilanit dhe Balkanit, në të kondrë të mplasmanin e Europë, duhet të kërkaj në përmjet kupës në finalin e se cilës për badet të mërkurën me Balkanin. Gojja interesant është dhe lufta për ti i kur pozitës e në nëndë në tabel, që dërga në ligën në par edicionin e ardhshëm. Në të për të arritu një qëllim të tilë janë flamurtari, trepqa të e drenica. Flamurtari është në pozicionin më të mirë sepse vetëm me një fitore ndaj Gjilanit mbetet në ligë pavarësisht të rezultateve të ndeshjeve tjera. Në anën tjetër, Trepça 89 ka nevojë për fitoren ndaj Prishtinës dhe humbjen ose fitoren e Flamurtarit për të mbetur në elitë. Kurse Drenica duhet të arrijë fitoren e përballje me Tugazinin dhe të shpresojë në dështimin e Flamurtarit ose Trepçës 89.